Çfarë oferte do t'i kërkojë votat e qytetarëve? BDI-ja është e fokusuar për momentin në ndalimin e këtij degradimi i cilit i ndodh marrëveshjes së Ohrit. Në çfarë shkalle ndodhet për momentin Bashkimi Demokratik? Partia më e organizuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ka ndodhur raste të mëdha kur partitë politike shqiptare kanë pas momentin që dalin prej pushtetit, edhe s'janë largu. Kjo nuk është vetëm për çështje politike ditore për shkak se kjo temë mbahet me muaj të tërë dhe shqiptarët presin pothuajse për çdo ditë dhe çdo seancë të qeverisë që të kemi një zgjidhje ligjore. 9.5% në rezident dhe jo rezident. Ka qenë çështje, ka qenë çështje e pasqyrimit të realitetit të Maqedonisë së Veriut. Është e logjikshme që mërgimtarët investojnë, edhe vijnë bëjnë shtëpia, edhe investojnë. Është e palogjikshme që t'i fshish nga numri i shfrytëzuesve të shërbimeve të ndryshme, siç i fshin kjo qeveri. Kush kujt do i bëjë vetting në BDI? Kjo është e paraparë në statutin e BDI-së. Emri juaj edhe emri i zotit Dehari janë në garë për kandidat për BDI-së? Nuk kam ndonjë ambicie të theksume, me çdo kusht.